4 persona, babai dhe 3 djemë të ti janë plagosur gjatë një konflikti me mjetet forta në lokalin e tyre në lagjen Visarion Gjuvani në Elbasan. Të plagosurit babai 65 vjeçar, pronari lokali dhe 3 djemë të ti të moshave 37, 34 dhe 29 vjeç u dërguan në spital dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Kanë qenë 2 persona si autor të dyshuar të ngjarjes, të cilët kanë nisur konfliktin për motive të dobta me 4 anëtarët e një familjeve. Dy agresorët, pasi u konfliktuan, janë larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Policia e Elbasanit ka bërë të mundur identifikimin e autorëve të dyshuar dhe po punon për kapjen e tyre. Dy persona kanë mbetur të lënduar pasi banesa e tyre u përfshi nga flakat. Ngjarja e rëndë është shënuar në fshatin Selit në Cerik. Sipas policisë, shkak për zjarrin është bërë një bombul gazi, shpërthimin e të cilës ka sjell edhe djegjen plotësisht të banesës. Nga flakët morën lëndime në trup pronari banesës, i moshuari 81 vjeçar me inicialet LZ, si edhe mbesa e tij 18 vjeçare me inicialet KZ. Ata janë dërguar në spital ku ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor po punon për të zbardhur shkaqet që çuan në shpërthimin e bombulës. Zbardhen detaje të reja nga arrestimi i gjyqtares Mimoza Margjeka dhe avokatit Skënder Demiraj, të akuzuar për korrupsion. Gjyqtarja dyshohet se përmes rrushfetit ndryshoi masën e sigurisë për shtetasin Orion Balin nga arrest me burg në garanci pasurore. Në detajet e zbardhura nga News 24, zbulohet se SPAK përmes përgjimeve dhe filmimeve ka vërtetuar dhe siguruar provat se gjyqtarja e apelit Korç, Mimoza Margjeka, ka marrë një shumë prej 6.000 eurosh nga të afërmit e të paraburgosurit. Një telefonat e përgjuar nga burgu vuri në lëvizje prokurorinë e posaçme dhe prej andej u zbulua një aferë korruptive, ku dyshohet të jetë përfshirë gjyqtarja e apelit të Korçës Mimoza Margjeka, bashkëshorti i saj Arben Cara, dekani juridikut në Universitetin e Durrësit dhe avokati Skënder Demiraj. Gjyqtarja dyshohet se kundrejt rrushfetit zbuti masën e sigurisë për Orion Balin nga arrest me burg në garanci pasurore. Në dosjen e SPAK, të cilën News 24 e disponon, thuhet se përpjeket për ta nxjerrë atë në liri nisën 2 ditë pas arrestimit. Kështu më 7 korrik prokuroria përgjoi bisedat mes Nejton Balit dhe nënës së tij afër ditës, ku ndër të tjera ai e sqaron se ka folur me avokatin Demiraj dhe ai do 6.000 euro për gjyqtarët, 2.000 euro për secilin, që të lirohet Orioni. Gruaja shpreh shqetësim se ku do t'i gjenin parat dhe përmend të gjithë emrat e personave që mund t'u drejtoheshin për t'u kërkuar hua. Biseda mes tyre vijon me prolllogaritjen e ditëve për lirimin e Orionit. Ndërkohë, një javë përpara zhvillimit të procesit, Nejton Bali informon të JM-n se avokati ka dërguar njerëzit e tij në Korçë, të cilët i konsideron si miq me peshë dhe se sipas tij do t'arrinin diçka. Në të njëjtën kohë, avokati telefonon një të njohurin e tij në qytetin e Korçës dhe e pyet nëse kishte njohje me gjyqtarët. Ai i përgjigjet se njohjet e tij kanë dalë në pension, por do të angazhonte të birin, Claudio Zhillën. Në telefonatat në vazhdim, avokati dëgjohet të flasë me djalin e mikut të tij, të cilit i dërgon me mesazh datën dhe orën e gjyqit, si dhe emrin e të burgosurit. Avokati dëgjohet në përgjime teksa e pyet Zhillën për njohjet e tij në gjyqësor dhe ai i tregon se njeh Sarën që ka gruan nga Tropoja, ndërsa tjetra është një grua nga Pogradeci, të cilën ai nuk e njeh. Për gjyqtarin tjetër ai thot se nuk jep garanci, pasi është i zhytur keq. Me ndërmjetësimin e Zhillës, avokati takohet me burrin e gjyqtares, të cili dyshohet i ke dorëzuar paratë e rrushfetit. Takimet mes tyre janë filmuar. Ditën e gjyqit në datë 29 korrik, gjyqtarja Margjeka u filmua në mëngjes në shoqërinë e të dyshuarit si sekser dhe të shoqit. Po atë ditë Arben Cara hynë del nga gjykata e apelit të Korçës, në një kohë që zhvillohej seanca për Orion Balin. Në mesditë trupa gjykuese shpalli vendimin, duke ndryshuar masën e sigurisë nga arrest me burg në garanci pasurore për të arrestuarin. Nejton Bali telefonoi nënën dhe i tha: "Orioni ka dalë." Ambasadoria amerikane përshëndet arrestimet e gjyqtares të apelit dhe avokatit për korrupsion, ndërsa thotë se puna e SPAK po pengohet. Ajo kërkon nga gjyqtarët dhe prokurorët të qëndrojnë fort të fokusuar në punën e tyre. Nga Shkodra, ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin ton, Yuri Kim, e ka vlerësuar pozitivisht arrestimin e gjyqtares së apelit të Korçës, Mimoza Margjeka, e akuzuar për korrupsion në sistemin e drejtësisë. Diplomatja tha se SPAK duhet jetë plotësisht funksionale
dhe të mos friksohet nga ata që duan t'i pengojnë në punën e tyre. I think it's a good thing. It's time for SPAC. Mirë, dhe ka ardhur koha që SPAC-u jetë plotësisht funksional. Disa po përpiqen t'i pengojnë në punën e tyre dhe madje edhe të intimidojnë gjykatësit dhe prokurorët, por ka ardhur koha që të qëndrojnë fort këtyre personave që përpiqen t'i bullizojnë. Ambasadori Akim përcolli edhe një mesazh për liderët politik, të cilët i apeloi që të mos i largohen përgjegjësive për të zgjidhur çdo ngërç politik. I think ultimately it is the responsibility. Mendoj që përfundimisht është përgjegjësi e drejtuesve udhëzimeve politik të Shqipërisë dhe jo e ambasadores amerikane. Unë do të luaj një rol në mbështetjen e këtyre përpjekjeve, por ky është një vend sovran dhe zyrtarët e zgjedhur kanë një përgjegjësi të cilës nuk mund t'i largohen. So I think it's very good news. Mendoj që është një lajm shumë i mirë që palët politike, si ata që janë brenda në kuvend, ata që janë jashtë parlamentit, të mund të mblidhen së bashku për të diskutuar për çështjet për të cilat mund të bien dakord. Jam i sigurt që do të zhvillohen debate të shëndetshëm dhe gjithashtu entuziazmus. But I'm also sure that in the end they will do the right thing and achieve a compromise for the Albanian people. Jam po aq i sigurt që në fund do të mund të arrijë një kompromis për popullin shqiptar. Përket gjykatës kushtetuese që nuk është formuar ende, ambasadorja u shpreh se kjo situatë është e papranueshme. Albania has been without a constitutional court for some time. Sikurse jeni në dieni, Shqipëria ka qenë pa një gjykatë kushtetuese për një kohë të gjatë. Kjo nuk është një situatë e pranueshme për një vend që është antar i NATO-s dhe një vend që aspiron të antarësohet në BE. Opinioni i dhënë nga Komisioni i Venecias ofron një mundësi për të bërë përpara, për të ecur përpara. Kemi qenë të kënaqur gjithashtu që edhe kryetari Vendit Ruçi ka rënë dakord që deri në fund të vitit duhet të ngrihet gjykata kushtetuese për Shqipërinë. Pas një takimi online mes tyre gjatë karantinës, ambasadori Akim e vizitoi personalisht në zyrën e saj, kryebashkiake në Shkodrës Voltana Ademi, ku në fokus të takimit ishin çështjet e administrimit vendor, pandemia dhe procese që përfshin aktivizimin e qytetarëve. Në një rrëfim ekskluziv për emisionin Me Zemër të Hapur, Shkëlzen Buci mohon akuzat për vrasjen e motrës së tij Eglantina Buci në vitin 2012. Ai thot se është i gatshëm të ekzekutohet në rast se vërtetohet se ka qelluar mbi të motrën. 37 vjeçari thot se Eglantinën e morën nga qendra e rehabilitimit në Linz dhe e shfrytzuan për prostitucion. Ky është qëndrimi i Shkëlzen Bucit, pasi është vënë në akuzë për vrasjen e motrës së tij Eglantina Bucit. Nga burgu i Fierit aty ku po vuan dënimin për një tjetër krim, në një intervistë ekskluzive për emisionin Me Zemër të Hapur të autores Evis Ameti, 37 vjeçari mohon kategorikisht për fshirje në vrasjen e së motrës. Jemi rrit pa bukë mbarë, unë motrën time, Eglantinën, nuk e kam prek kur me dorë, një jetë të vetë. Një time nuk e kam prek. Eglantina zgjodhi rrugën e vet dhe askush se ka pengu. Unë do t'ju them vetëm një gjë. Qoftë se unë dhe familja ime ka dorë, qoftë edhe safia e flokut, unë nuk do pranoj dënim, po do pranoj vetëm ekzekutim, nuk pranoj asnjë lloj dënimi për këtë çështje. Lidhur me provat që policia ka kundër ti për këtë çështje, krahasimi i dënës që u bë shtrave të gjetura në malin me gropa dhe dëshmia e të penduarit të drejtësisë, Buci nuk ka asnjë shpjegim. I shmiku të tij që bashkëpunoi me policinë dhe akuzon si vrasës, ai i bën një apel. Zbardh të vërtetën ashtu siç e din ti, nëse është ashtu siç thotë ti, zbardh të vërtetën, thuaj të vërtetën. Mos shkatërroni familje që s'ka lidhje me këtë gjë. Thuaj të vërtetën. Shkëlzen Buci e pranon se mes ti, babait dhe të motrës Eglantinës, asnjëherë nuk ka patur një raport të mirë për shkak të jetës që ajo bënte. Konfliktet u shtuan pasi Eglantina prishi fejesën dhe u largua nga shtëpia duke vjedhur 18 milion lekë të vjetra. Ishte drogu, sepse e mbani sa një ofes, një ofes tjetër. Ja e shfrytëzonin. E shfrytëzonin, e merë dhe njëri, e merë të tjetëri, e kësin bërë letëk. Dhe e mori policia edhe e qojnë në qëndër të rehabilitimit. Si pas Shkëlzen Bucit, vajza jetoj vetëm për 4 vite, kura prej prostitucionit dhe drogës.
Për këtë arsye edhe u strehua në një qendër rehabilitimi, emrat e autorëve të vërtetë të vrasjes së motrës, Shkelzen Buci thot se i di shefi komisariatit numër 6 dhe ish prokurorit të cilët janë marrë me çështjen e Glantinës, kur ajo shfrytëzohej si punonjëse seksi. Na erdhi ai Sebastian Kallapaku që ishte një që ishte si tip inspektori këtyre qendrës, inspektor i femrave trafikuara, ku dizon se që ishte një organizat qeveritare. Ore, kërkështënori ju, thëmë, se unë e kam marrë modën të ujtë, të komisarati nëmër 6, i thëmë, babaj, për nësë kemi fund në 2003, ne du më fëmin tonë, sepse kemi pasën qendrë të rehabilitimit, du më fëmin tonë të rehabilitohet, sistemohet, të marrë në shpi. Shkëlzen dhe Faik Buci u arrestuan nga policia si autor të vrasjes së 23-vjeçare se Glantina Buci në vitin 2012. Vrasja u zbulua pas 8 vitesh, pas bashkëpunimit me drejtsinë që bëri një shok i Shkëlzen Bucit, i cili kishte qenë dëshmitar në këtë vrasje.